Se marë në barë. O Gjello. E thot që e thot ti tu më fendu. O Gjello. Gjomu, o Gjello. Unë jam. O Gjello. Fatmiri, dje në ta dy fjallë. Kjo e ishte këtë zaki, tani është ke kjo. Gjone? Kur nuk janë të aftë bej, do kapën këtë tjetë. Ta dohoj publiku, ta negativë dhe pozitivë. Kjo ka zjerë publiku negativë. Ka zjerë pozitivë. Se një mesaj pozitiv nuk i ta arë. A kuptan? O gjem, kjo do dhe me një pi mu, se ka i shtila në altë, edhe do mi lidh kablat me morë shtru. E disi tha tje fat mirë, i herë tja bëjt shonë, tha, i ka një shpin kundra, me dhe me kja rrit vlerët vetës, unë habite me ju e vla, pse i këtheni përgjigja saj, jeni u të rrit dita ditës, se ka që ta fat mirë i de. Kështu ta bëjon, tha, i ktheva gji kundra, tha. Me dhe me kësë ku qa është. Jo, më vla, jo, unë, jo për këte për asë një sëtë. Jo, kjo i mëndëshërë, kjo i kara, grobë. Më i mëndëshëm si ti. Po ju i vënë dhe Fatmirë, ta, dhe ti më bënë e kundër, ta. Më duket vetja më i mëndëshëm ty. Më i mëndëshëm se ti, po. Të duket, po. Të duket ty. Pa përsi që jam mos ishte një vjeç, po ti që e 52, s'ke kokër menje, s'ke pik inteligencës. Ai, shkretit. Ti qësh akuzati tjetër në qybë me mjes, papi kafe, një abono me shenjë këti tjetër, me dhe me këse gja, ajtë se papoj me shaka, po me qeshme, me nxeshme. Je pjesë e grupit, ti the. Pjesë grupit, pra, me nxerë keqë të. Po mu s'mi interesa se ti m'akuzove dhe mu. O shok, kur i shkela syrin ati, o Gjello, a nuk m'akuzove dhe mu që ta gjasme, jam ke grupi uja? Ti or ti, që do t'a vesh në shër me mua, po nuk e vesh shër, nuk e vesh shër, asë një. Roj Valentin, unë të vejt në gjiro, për një orë unë të vejt në gjiro. Ti me nëse vejt gjithë shpinë, po ke gabim, se unë me të vot ty për një, unë nja, gjiro t'i lej pluma, ta unë ka fazin faj që më s'ta gjejmë ku më ullë. E, unë nuk kam energji, ti heqë për ty, më dhënë ty kam filluar të shpërfil. Duket. Kaqë. Po pra duket. Se është e kotë, bënë robit debat me njëri që javlet. Kamerë e të më kapë drejt për drejt, Valentino Ispak. Më bëjt debat me këte, sepse ka qam jep dhe kam qaj jap në debat. Jem bojnë fort edhe me kamerat. Ka qam jep dhe kam qaj jap në debat. Po unë që stjep? Ti, a jo që stjep. Thjesht do më thonë të... Qeve sa ullje më bëmu kjo, ti thot stjep. Po ti si e aftë me argumentu pyjtjen që unë po të bëj. Ma epi përgjigje që unë po të pyjtjen po të bëj. Si e aftë. Java e pare, Jokja. Lene javën e pare, mëse këte gjojnat që shishin. Tre ditët e pare. Shifet nga sot e vazhdim vjeta që jetu e përgëtu. Nuk më të asë më. Qa ka i kakalik? Tre ditë janë tujët një të my home. Tre. E tua ta stris janë. Tre. Jo, jo, unë kam plopo. Tu doq filmi ty, se të thash po gabon zi. Që do gaboj me ty, unë e Valentin? Ti ajo që akuzon, ti ajo që fërë më shumë, ti ajo që ofendon, ti ajo që bullizon, ti ajo që tull. A është akuzeron të kjo është ajtu mundaj... Po, së është akuzeron? Tre ditë të mira flasë. Dë mujë gjusë. Dë mujë gjusë, dhe me thonë, dë mujë, tre ditë i ka bo mirë, dë mujë e dishka kesh. E ti sa i ki pa mire sa kesh? Mu me ngellin të ma nga publiku që o të pa o kasë. Ka ardë bërjat e djalin, jo jo, bërjat e djalin e mirë. Kjo pra është të bulizon të. Pra mu ka bulizua të jako e ke bardhin. Orë kjo është mendim, nuk është bulizim. Brek të grismë ka thonë o shok. Për robat kjo. O ti kapu sa dushti. Kjo është bulizus o vla. Ej, kapu sa dushti. Unë kapëm se je bulizuse. A përshim këta njerë, ta marë shinjë. O po bulizon të këtos.